Mirë se erdhët në program, mirë se erdhët në ABC-n e mëngjesit dhe për këtë ditë. Shpresoj të jeni zgjuar mirë, shpresoj të jeni mirë, me shëndet, të ruani shëndetin mbi të gjitha, sepse nga sot me çfarë kanë parashikuar sinoptikanët do ketë rritje të frikshme të temperaturave deri në 40 gradë, kështu që ruani sa më shumë dhe freskohuni në shtëpitë tuaja duke u ndalur në ekranet e ndryshme. Posaçërisht tek ABC-ja për të dëgjuar këshillat që ne do t'japim ditën e sotme. Tani, jemi në verë dhe normalisht disa gjëra janë të bëshme, disa gjëra të tjera jo. Ka nevoja të shumta për njerëzit të cilët duan që të rregullojnë pamjen e tyre, duan që të kenë ndërhyrje estetike, duan që të bëjnë fillera, botox, madje edhe ndërhyrje të mifillta plastike, por nuk e di nëse vera është koha e duhur. A mund të bëhen këto ndërhyrje në këtë periudhë, apo nuk ka asnjë lloj problemi, në çdo periudhë të vitit mund të realizohen një gjë e tillë. Dhe unë kam sjellë sot në studio një ndër njohësit më të mirë, një ndër ekspertët më të mirë që kemi në Shqipëri, pa na jot papën, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë, doktor. Unë kështu të të thras, si që apësuar gjithmonë, të të thras, specialist kirurgjisë plastike rekonstruktive dhe estetike. Dhe realisht jam shumë i lumtur që të kam dhe nuk e kuptoj pse të kam për herë të parë pas kaq vitesh në ABC, po çfarë ti bëjmë të kap rutina, se ne jemi dhe prej kohësh. Por për këtë e sqaroj më vonë. Tani, dua që të futemi më një herë në temë. Realisht duan bër ndërhyrjet estetike në këtë periudhë. Dikush që është duke na ndjekur këtë moment, një vajzë, një zonjë, një burrë, çon si ka që do të bëjë një ndërhyrje, është duke e menduar në këtë moment. T'ja sqarojmë pak bashkë. Atë ne duhet të themi që kirurgjia plastike ndahet në dy dega të ndryshme. Është ajo e mjekësisë estetike dhe ajo e kirurgjisë plastike në cilën ne kemi përfshin gjithë ndërhyrjet. Te mjekësia estetike janë gjithë trajtimet që mund bëhen në një klinikë mjekësore, të cilat mund të jenë nga acid hyaluronik, nga mesoterapia apo dhe trajtimet e trupit, të cilat konsistojnë në trajtime që mbyllen në ambientin e klinikës mjekësore. Nuk ka nevojë mbrapa, domethënë tonë që të vazhdoj ose mund të vazhdosh në seanca të ndryshme. Okay. Duhet specifikojmë klinik mjekësore domethënë dhe jo qendra estetike, sepse në klinik mjekësore ti mund të gjesh makineri për shkakun më mjekësore, të cilat mund të japin një efekt akoma më të dukshëm. Dhe në këtë fazë, domethënë ne mund të bëjmë trajtime të cilat hidratojnë fytyrën, ushqejnë fytyrën dhe mbrojnë fytyrën. Ne kemi mesoterapi që na mbrojnë në periudhën e verës dhe na ndihmojnë për të hidratuar pjesën e lëkurës e cila ekspozohet në pjesën e në diell dhe normalisht duhet të mbrojtur. Si të shpim ujë, duhet të hidratojmë dhe lëkurën. Lëkura është organi më i madh i trupit ton, peshon rreth 10% dhe është një nga organet të cilat për trupin ton, trupi jon ka disa elemente të cilat janë kardinale, janë kryesorë, shtruri, shpëlqia, është zëmra. Po. Dhe ti mund të dash 10 vitamina për shkakun, po shumica e tyre vjen në organet kryesore. Pra, normalisht nevojitet që lëkura të hidratohet dhe të gjitha këto trajtimet mund të bëhen në verë dhe duhet të bëhen në verë, jo se nuk bëhen edhe në pjesën e dimrit. Për sa i përket ndërhyrjet e kirurgjisë plastike, ndërhyrjet e kirurgjisë plastike, normalisht dielli, djersa, periudha e ngrohtë, nuk na ndihmojnë në rikuperimin më të mirë. Sigurisht ekzistojnë disa prej tyre që mund të bëhen edhe në këtë periudhë operacione, por nuk është periudha themi më ideale që mund të kryen operacione kirurgjisë plastike, që mund të jenë azmadhimi gjoks, mund të jenë liposukcioni. Pse? Marrim një liposukcion të thjeshtë, deri diku jemi në limit. Tani, ata që nuk e kuptojnë, liposukcioni është thithja e diamit. A kemi marrë, jo se e kemi bërë, po se më ndonë që e kemi bërë, por liposukcioni është një trajtim që lind për arsye më mjekësore, sepse normalisht kirurgu plastik merrnin diamin nga pacientët dhe i injektonin në zonat të cilat mund të kishin pësuar një radioterapi, për shembull heqja e masës tumorale të gjirit, dhjami jon ka veti të cilët na ndihmon lëkurën dhe ndihmon zonën që ka marrë rreze. Dhjami jon ndihmon zonën që është djegur, domethënë lind si një operacion i cili përdoret për arsye funksionale fillimisht dhe pasaj estetike. U transformua dhe për arsye estetike, domethënë duke hequr indin diamor që deri diku që të lejohet. Është një operacion që cilët ti në moment që bën operacionin je i ëndur, nga 1 deri në 3 muaj duhet të mbash një mesatarisht 1 muaj, domethënë po një korse e cila na ndihmon për të hequr sa më shpejt edemën. Dhe normalisht nuk duhet të ekspozohesh në diell automatikisht. Ky është një operacion që të limiton të vesh në plazh. Ti mund ta bësh, nuk është periudha më ideale, duhet ta bësh tipo në mars, prill, maj, themi, që ti jesh gati për verën. Tani është pak në limit, domethënë, për të bërë një ndërhyrje të tillë. Ekzistojnë ndërhyrje më të ndryshme, domethënë, por të gjitha me një normë. Kirurgjia plastike është një nga specializimet më të vjetra që mund të ekzistojnë në botë.
Po të shikojmë, ekziston në antikitetet e Egjiptit ka operacione që janë të përshkruara në kirurgjin plastike. Mm. Domethënë nuk është një specializim i ri, domethënë që mund të jetë bërë trend tani. Dhe normalisht mund të bërë pak më popullor tani. Mund të jetë bërë pak më popullor domethënë. Dhe normalisht është një specializim shumë i bukur që mund të punosh kirurg plastik në ndryshime të çdo lloji mjekësore, punon na këmbët e koka, domethënë mund të merret na gjë më e thjeshtë, që është mbjellja e flokut, deri në problematika të thonjt e pacientit. Duke të gjithën. Po, e kuptoj. Mbjellja që përmendë mbjelljen e flokut, mbjellja e flokut besoj nuk bëhet tani në verë. Nuk është kohë ideale. Edhe kjo më thënë është pak problematik, se edhe këtu ekziston një problematik, më thënë, nuk është koha më ideale të mbjellë flokut, sepse njëkohësisht teknikat e ndryshme, si mund të jetë fue, për shkakun që neve marrim flokun ambrapa dhe injektojmë përpara, janë teknika të cilat duhet, më thënë, dielli nuk e ndihmon. Dhe këtu ekziston prapë një problematik tjetër, domethënë në Shqipëri, që ky është një akt kirurgjikal. Domethënë, neve jemi duke marrë me një bisturi të vogël pjesën e bulbit na mbrapa, ku na mbrapa mbetet një cikatrice dhe bulbi nuk lind më. Okej. Edhe merret në zonën na mbrapa dhe injektohet në zonën përpara. Pra është ndërhyrje kirurgjikale mirëfillt. Ndërhyrje kirurgjikale mirëfillt dhe i bie sigurisht, më thënë, dhe kjo ka pasojat e veta, duhet të bëhet, më thënë, në ambiente sterile dhe duhet bëhet në kirurg plastik. Më thënë, ekzistojnë shoqata në gjithë botën, të cilët është një akt kirurgjikal dhe një akt nga specialisti. Po i them këto gjëra, domethënë, sepse në Shqipëri jemi ashtu në praktika na më të ndryshme, domethënë, dhe normalisht ne duhet të mbrojmë pacientin. Mjeku do ketë gjithmonë punë, po parsoresh pacientin. Në moment që mjek betohet për të ndihmuar pacientin, kjo është parsorja, pacienti. Dhe pacienti duhet të ketë informacionin e dur për të bërë zgjedhjen e dur. Mund të vejë në kë mjek të dëshiroj, rëndësi ka të jetë specialist për të mirën e vet, sepse vetë duke bërë një ndërhyrje ose një trajtim në cilën mbas edhe nuk e ka të nevojshme. Domethënë mund të jetojë shumë mirë pa e bërë atë dhe mund të i nënshtrohet në rrisje të cilat janë mund të japin pasoja të mëdha për jetën e vet, domethënë. E kuptoj. Për të kthyer pak tek tema, sepse po na ndihmojnë edhe fotot që kemi në ekran, fillerat. Tani fillerat mbushësit, tani unë shpresoj të jem mirë me terminologjinë, do më ndihmosh ti mua. Ekzistojnë po fillerat. Ose acid hyaluronik, një çojë. Eksakt. Po që rregullojnë buzët, gocat apo heqin pak pjesën e rrudhave, ballit e tjerë e tjerë. Mund të bëhen në këtë periudhë, se këtu më duket sikur janë shumë më të pranë. Atëre, ekziston, më thënë, në Europë ekzistojnë rreth 170 kompani të cilat prodhojnë acid hyaluronik. Po. Acid hyaluronik ndahet në kategori të ndryshme. Ndahet në ato që janë më të lëngshme, mund të themi, dhe në ato që janë më të trasha. Më gelatinoze. Më gelatinoze. Normalisht lind për problematika, po të vemi të shikojmë, të cilat në çdo zonë anatomike e trupit ton, vetë dhe kompanit e klasifikojnë. Do me thënë, te buzët i do përdorësh për të hidratuar një acid hyaluronik të një densiteti X. Nëse ti vetë ndryshon densitetin, që është, themi, për molzat dhe përdor për buzët, automatikisht ne shikojmë shpesher, do me thënë, këto gjërat jo të bukra anatomike, që buza fryet shumë ose intet shumë. Po. Dhe kjo del në standardet e bukurisë. Bukuria është harmoni, është proporcion, dhe është diçka që tjetri kur të shikoj, mos të kuptoj që ke bërë diçka. Do me thënë, të shikoj një harmoni, një bukuri dhe të thoj, sa bukur është ky personi. Nëse ti del në proporcione anatomike, të cilat ekzistojnë, për shembull buza ka një raport në racën tonë, që është buza lart me buzën poshtë 1:63. Teorikisht buza poshtë duhet të jetë 0:63 më e madhe dhe më e theksuar se buza lart. Po të shikojmë në shumicën e rasteve pacientet kanë injektuar dhe kanë një ekuilibër midis buzës lart dhe buzës poshtë që janë të barabarta. Kjo del jashtë proporcione në racën e bardhë, themi. Është një konstitucion anatomik në racat e zezat të cilët ka një proporcion 1:1. Po pse janë bërë gjitha vajzat e showbizit me gjithë kjo, në styrë? Jo të gjitha, jo të gjitha. Okej, okay, shumë gjitha, mirë, jam dakord. Kemi drejt. Ka disa që janë bërë shumë mirë. Kjo është e vërtetë. Ke shumë të drejtë. Po jeni dakord me mua kur themi që shumë prej vajzave të showbizit shqiptar, kur them showbizit i marr të gjitha me radhë, të gjithë shka që ka impact në televizion, janë bërë me të njëjtën fytyrë, pra ti fillon edhe nuk i dallon më kush është tjetra, kush është njëra. Problemi është që në moment që ti vete injekton sasi acid hyaluronik në duar të ndryshme ose edhe në një tjetër person dhe fryn duke tërhequr pjesën e lëkurës, automatikisht lind një na pacienti po dhe ai personi që është duke të injektuar, lind një mani të themi,
ku pacienti fillon kërkon shumë, shumë, shumë. Do me thënë, në mendjen e vetë ka kërkuar të imaginoj buzën, për shembull, nëse ka filluar për të parë, një buzë totalisht ndryshe, ose një buzë që ka parë më përpara diku tjetër. Dhe i lind një mani pacientit që të kërkoj të injektoj sa më shumë, sa më shumë, sa më shumë. Këtu duhet të ekzistojë limiti i mjekut. Me thënë, e para njëherë mjeku duhet të stopoj pacientit dhe të thoj kush bukuria, kush harmonia. E dyta, nuk është pacienti që duhet të kërkoj më shumë, sepse më shumë mund t'japi pasoja më tutje, shumë më të theksuara, sepse shpesh ky produkt që injektohet, organizohet dhe nuk është e thjeshtë për ta hequr, pavarësisht se zgjat 6 muaj. Duhet të normalisht trupi jone absorbon. Okej. Okay. Në limitin e dur, sepse ne kemi dhe një enzim që e copton, themi. Okay. Nëse ti injekton një produkt të trash në një zonë anatomike që nuk është zona produkti dur, domethënë, nuk mund të vendos në një makinë normale, një gomë të një xhipi. Sepse makina nuk do eci, s'do funksionoj normal. S'do funksionoj dhe do eci, domethënë, duhet të ndryshoj të katër gomat dhe në mënyrë proporcionale për atë lloj makine. E bëm si mekanikët tani. Po e bëm si mekanikët sepse normalisht normalisht domethënë duhet të kemi kujdes, duhet të kemi kujdes që proporcionet dhe njerëzit nuk duhet dalin jashtë bukurisë. Po këtu lind ai problemi që dua të bëhemi theksuar për të tërhequr vëmendjen. Dhe këtu është gjithë pyetja. Pse njerëzit janë transformuar në këtë në një gjë jo të bukur, jo harmonike, po ne jemi duke diskutuar çfarë? Në këtë moment ne të dy po diskutojmë pse janë transformuar gjithë njerëzit. Domethënë, është tërhequr vëmendja. Patjetër, patjetër. Në një farë mënyre, mbase edhe në mënyrë të gabuar, sepse ne mund të diskutonim unë mendoj janë gabuar. Pse janë bërë bukur gjithë këto paciente? Jo, nuk janë bërë bukur. Shumë prej tyre nuk janë bërë bukur fare. Tu lind problemi, domethënë, ton dhe shumë prej tyre tërheqin vëmendjen dhe janë bërë ekstrem dhe neve jepim, vemi të japim një shembull të gabuar dhe në moshat e reja. E kuptoj. Domethënë, një vajzë e cila del në do të shikojë një vajzë në ekran tani dhe shikon në mënyrë të suksesshme të transformuar, automatikisht mendon se po të bëhet ashtu dhe të suksesshme. Ekzistojnë dhe raste të bukura që një person i cili në vite ka pasur problematika, po të vemi të shikojmë, është transformuar në mënyrë më të bukur, më harmonike. Po ndonjëherë nuk është vetëm transformimi me filler apo botox. Ndonjëherë në vetvete mosha 20 vjeçareve, moshën 30 apo 35, të transformon në vetvete trupi. Nuk duhet të, domethënë, të injektojmë për të dukur më bukur. Po çfarë moshe duhet fillojnë të bëjnë këto injektime? Trupi jon fillon, domethënë, modifikon ose u mbet indindiamor diku te mosha 25, 28 vjeçë, fillon ne kemi 5 kompartimente, 5 zona indindiamor në pjesën e mozave për shkakun dhe me kalimin e viteve këto fillojnë dhe modifikojnë dhe fillojnë mbijen. 25 vjeçë, 25, 28, jo, nuk duhet fillojmë atë moshë. Thasi, është duke u modifikuar trupi jon. Jo, s'po them për të filluar ato, po aq shpejt filloj me plakje? Jo, fillon modifikohet trupi, por në vetvete do të thënë zon dhjami në një mënyrë fillon dhe bie. E kuptoj. Dhe vetëm dhjami im nuk bie. Gjithsesi, ha. Edhe imi. Normalisht dhe gjërat e para që duhet fillojnë janë ato më të thjeshta, një mesoterapi, hidratimi lëkurës. Lëkura ka nevojë, më thënë, për të hidratuar, nëse ne vembrojmë, mos harojmë gjë tjetër, do të thënë që jemi afër diellit. Afër rrugës të verës, duhet të pacientët që të gjithë, pa përjashtim, duhet të përdorin kremrat me 50+, çdo 2 orë. Faktori 50 neve na mbron në një afat kohor rreth 2 orë. Faktori 30 na mbron në 1 orë dhe 15 na mbron në gjysmore. 1 sekond. Domethënë, kjo është shumë e rëndësishme. Domethënë, nuk mjafton të lyhemi një herë në ditë dhe ne kemi kryer? Jo. Shumica e njerëzve, domethënë, zgjohen mëngjes dhe mendojnë që e vura 50+ një herë në ditë dhe jam edhe pastaj i ka në zyrë. Po. Po në zyrë ti punon ditën dhe rreth të diellit futen. Normalisht është mirë të kesh një krem ose një make-up që ka mbrojtje 50+, që gjatë ditës ti mund ta vendosh për të mbrojtur. Gjë më e rëndësishme, domethënë, është e para që ne duhet të mbrojmë nga rrezet e diellit. Nga të gjitha rrezet, ekzistojnë disa banda të rrezeve të diellit, të UVB-s, domethënë, të cilat janë mjekësore, por neve nuk i seleksionojmë dot dhe deri diku SPF-ja na mbron lëkurën çdo 2 orë. Dhe mos harojmë këtë gjë, domethënë, këtu sepse njerëzit mendojnë se po të zgjohen mëngjes e kanë vendosur kremin janë të deri në darkë të mbrojtur. Interesante. Në asnjë mënyrë, domethënë. Po botoksi bëhet në këtë periudhë? Trajtime si toksina, themi, me thënë, mund të bëhe në këtë periud, gjithse si janë produkte, qofte dhe filleri, qofte dhe mesoterapit, që eliminojnë më shpejt nga pjesa e trupit për faktin
që neve djersisim. E kuptoj. Dhe normalisht dhe në vetvete... Edhe botoksi futet këtu, apo jo? Dhe botoksi futet, dhe, po sepse në vetvete ne tkurim, mos harojmë që botoksi ishina produktet... Në 2018, revista Times e klasifikoi si produktet më të mira mjekësore për të ndihmuar, jo vetëm për arsye estetike, sepse këtu njerëzit friksojnë nga produkti, po dhe për arsye mjekësore. Linë si një produkt që mund të ndihmojë fëmijët në problematika të muskulare në moshë më të vogël. Linë si një produkt që mund të ndihmojë të gjitha pacientet femra, të cilat i shequr një mas tumorale në gjoksi dhe kanë dhimbje në pas operacionit. Domethënë është një produktet të themi më të zgjidhura. Pra janë pak dhe, më komplekse si produkte, nuk janë thjesht prostetike. Janë medical device, janë dispozitiv mjekësor, të cilat sigurisht duhet të jenë regjistruara në Ministria Shëndetësisë dhe sigurisht duhet të injektohen, më thënë jo vetëm këto, po që të gjitha, akoma dhe filerat acid hyaluronik, duhet të injektohen nga mjek të specializuar. Po e them këtë gjë domethënë këto se është rëndësishme. Sepse shikojmë domethënë këto na problematika na më të ndryshme dhe normalisht kemi të bëjmë me pacient. E vërtet. Cilat janë operacionet më të shpeshta që bëjnë shqiptarët sot për sot? Më thuaj pak. Sot për sot shqiptarët bëjnë rinoplastikën, operacionin e undës. Unda, okay. Operacioni undës, për dhe këtu bethën mund të hasim në diskutime më të ndryshmet, është mirë të bëhet në përambiente spitalore. Okay. Sepse konsiderohet operacioni më i vështirë dhe më i thjeshtë njëkohësisht i trupit tonë. Asnjëri prej nesh, po të kapim, thënë, nuk ka të njëjtën undë. E vërtetë është. Do thuash kemi të njëjtën fytyrë, jo, po normalisht për shkak nëse do flasim për një operacion të zmadhim të gjirit, me thënë, deri diku ekzistojnë 5 proteza dhe lart poshtë i përdor të njëjtën. Po unda është operacioni më i të themi i vështirë i trupit ton dhe normalisht ta bësh mirë, mund të zgjasë 20 minuta si mund të zgjasë 3 orë. Dhe duhet ulësh presionin e trupit, domethënë dhe për të punuar sa më qetë. Dhe nuk mund të operosh për ambiente pallati, themi kjo është shumë e rëndësishme. Pa. Përsa i përket operacionit e dytë që zgjedhim, ne kemi pacientët femra shqiptare, jemi midis zmadhimit, flas për pjesën më estetike, po, zmadhimit me proteza ose me dhjam të gjoksit, dhe njëkohësisht eqjes të dhjamit me liposucion. Këtë përsa i përket pacientët femra. Unda është të dy meshkuj femra, kurse po, të meshkujt kanë mbjellin e flokëve dhe liposucionin, mund të themi. Edhe liposucionin meshkujt? Me kërkojnë dhe liposucionin meshkujt në këtë periudhë paraverës, po mund të themi që kemi pasur në këtë 10 vjeçarin që janë këtu. Po paraverës sikur nuk bëhet ajo. Kërkojnë tani domethënë dhe gjithmonë duhet ta informosh. Në këtë 10 vjeçar neve që unë jam kthyer në Shqipëri ne mund të shikojmë që pacientët shqiptar kërkojnë dhe më shumë ose deri diku janë bindur dhe meshkujt, më thënë që trajtimet estetike është një pjesë e rutinës. Më përpara ka ekzistuar një tambu, deri diku që nuk vete ose kishte një problematikë tjetër, ngatronin qendrat estetike me klinikat estetike. Me klinikat, me spitalet. Me spitalet. Specializimi i kirurgjisë plastike është një specializim si kardiologu, si gastropatologu, do me thënë përfshihet në, dhe normalisht do t'i japi mjeku një opinion nëse duhet ta bësh apo jo. Dhe mund të themi që meshku shqiptar deri diku tani, domethënë, nëse më para kërkonin venin jashtë dhe i bënin trajtimet, tani janë shumë të kujdesshëm, mund të themi, për trupin e tyre dhe për pamjen e tyre. E kuptoj. Si përmbyllje, se ora është 28, do më thuash operacionin më të çuditshëm ose më të veçantë që ti ke marrë pjesë ndonjëherë? Se ti ke marrë shumë, ke eksperiencë pa fund, domethënë. Po, kam përshtypjen në memorien tënde do të kesh ndonjë gjë vërtet të veçantë që mban mend, ok, ajo është. Ekzistojnë operacione të veçanta të cilat i duhet i bëj kirurgu plastik nëse pacienti ka bërë një dekorso, mund të themi, nga periudha e psikologu, psikiatrit, dhe këto janë ndryshimi gjinis. Me thënë, ekzistojnë operacione të tila të cilat sigurisht mund të duket pak të ambudo, me thënë, në këto moment, por në momentin që ekziston një certifikat nga specialistë të tjerë, që është endokrinologu, që është psikiatri, pra, dhe shumë dhe shumë të tjera, është komplekse, do me thënë, dhe është një përkors shumë i madhë, mund themi, automatikisht arrim të kirurgu plastiki, cili mundet të kryej ndërhyrje të cilat janë të veçanta dhe sigurisht shumë të komplikuara. Por, ndërhyrjet, kur thua ndërhyrje tani një sekond, ndërhyrje rikonstruktive të organeve... Ndërhyrje të rikonstruktive të organeve, do me thënë. Gjinitale. Po, mund të ndodhi, me thënë, kryen a kirurg plastik në bashkëpunim me urologët. E kuptoj.
Për të... Në Shqipëri e ke bërë këtë gjë? Jo, këto janë bërë jashtë shtetit, domethënë. Në Shqipëri nuk kemi akoma, domethënë, nuk janë kryer operacione të tilla dhe nuk e di në ana e normativës nëse ligji e lejon në këtë moment që të kryen këto operacione aktualisht në Shqipëri. Nuk i kanë kryer Shqipëri, janë kryer jashtë shtetit, domethënë, këto operacione. Okay. Ku ekziston ligji, domethënë, dhe këtë e quan ti si një sfidë profesionale? Nuk është sfidë profesionale. Sfidë profesionale është të ndihmosh një paciente e cila ka humbur gjirin për arsye tumorale dhe një në 8 femra, për fat të keq, do kenë mas tumorale dhe do shikojnë veten e tyre në pasqyr dhe do i rikujtohet si kanë qenë para tumorit. Dhe ti, kjo është sfida të ndihmosh atë paciente me mënyrën e muskujve të vet ose me një protezë dhe deri diku ti heqësh atë mendimin që ka pasur të keq të një masës tumorale të gjoksit. Kjo është sfida për të ndihmuar një pacient të ndihet mirë. Operacionet e vështira mundet të konsiderohet dhe ajo sa po fola do me thënë në ndryshimin e gjinis. Por sfida është të ndihmosh çdo person të ndihet mirë me vetveten e vet. Dhe të kthehet në statusin e... më bëri përshtypje, më ka marrë njëherë një profesor në telefon dhe ishte interesuar për bashorten, nuk erdhi për vizitë, ishte operuar bashortja, kishte hequr masën tumorale dhe profesori me një kulturë, me një mirësjellje, më mori në telefon, sigurisht u nuk punoj një në ambient shtetëror, domethënë, dhe ishte diçka që duhet të kryej privatisht, duke u interesuar për bashorten për ta ndihmuar në ana psikologjike të ndihej prapë mirë. Domethënë, sfida është të jesh gjithë vite me personin e dur, të ndash gjithë problematikat apo gjithë hallet, dhe deri diku në momentin e vështirë, ti të arrish me një mjek, të ndihmosh dikë që të ndihet akoma më mirë. Kjo është sfida një kirurg plastik. E kuptova. Dhe që duhet të transmetohet, domethënë, jeton si një gjë e bukur për t'i kthyer atë gëzim që kanë pasur ai çift. Kjo është sfidë. Më pëlqeu si përgjigje. Më pëlqeu realisht. Faleminderit shumë që ishe. Dhe unë faleminderit për emisionin e bukur. Shpresoj të kemi dhënë informacionet e duhura. Notuam pak në disa ujra se me doktor Panajotin sigurisht që fillon edhe flet edhe për gjërat e tjera, se është një epokë, është një term, është një vend, është realisht një pikë shumë interesante. Rikonstruksioni i trupit, kujdesi atje etj. Megjithatë kam përshtypjen nuk e bëjnë këshillat të nevojshme që ta dini mirë. A duhet bëni ndërhyrje tani në verë apo s'duhet bëni dhe cilat janë ato? Nëse i bëni, çfarë ndodh? Nuk është fatkesi e madhe, por ta dini që nëse bëni atë fillerat tani nuk do ju rrinë shumë. Kjo është e rëndësishme. Pastaj pjesa e dytë ishte super fare. Faleminderit edhe një. Faleminderit. Reklama, rikthehemi vetëm pas pak.